Shëndetë sërish të miq, kthehemi nga kondi i intervistës së mbrëmjes. Do të analizojmë sikurisht ka shumë për të analizuar në debatin politik. Sfumi është shtuar edhe lista e formularëve të vetë deklarimeve të deputetëve, të kryetarëve të bashkive, por edhe zyrtarëve të tjerë të lartë, cilat sigurisht të bëjnë të mendosh fort mirë se për çfarë ky popull ka votuar në zgjedhjet e fundit, qofshin lokale, qofshin parlamentare, por edhe zhvillime të tjera të rëndësishme në debatin politik, shumë debate, shumë çështje që dalin në sipërfaqe, krijojnë polemika mes palëve politike. Do mundohemi të diskutojmë në këto minuta me politologun Roland Lami, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Mirëseri, profesor Lami. Mirëseri. Ishte e vështirë sot, në fakt, kur pam ato gjitha të formulare dhe këto janë të vetë deklaruara, imagjino se sa mund t'jenë ende të pa dukshme edhe të pa verifikuara. Çfarë ka votuar këtë popull, si ka mundësi? Po, unë për marrë shkas nga një sondazh që kam publikuar së fundi që i adresohet për të tim që ka publiku ti Tiranës për kandidatët për kryetar bashkie dhe këshill bashkiak për zgjedhjet e fundit, dhe ku rezulton që mbi 70% e publikut ka perceptimin që kandidatët zgjidhen nga kryesia e partisë, po specifikisht nga kryetari. Pra në një farë mënyre, nëse do të flasim për një lloj përgjegjësie për këto kandidatë që kemi, qoftë në nivel bashkie apo në nivel parlamentar, përgjithësia e parë na shkon ke kryesia e partisë, ke leadershipi i kësaj partie, i cili nuk ka qenë shumë i kujdesshëm, apo si të thuash në rastin tonë, ka qenë i shkujdesur në zgjedhje kandidaturave, ku më shumë dashje apo pa dashje. Me duket me dashje, sepse janë të gjitha informacionet e mundshme që një person të ketë një lloj skanimi të pak të nivel të lartë politik, se të gjithë njohim të gjithë, për të kandiduar apo jo. Por, me që duket, kryetarët e partive, rastin konkret Partia Socialiste, ka menduar që me të tillë kandidatura, me një lloj tipologjie të tillë kandidatësh, kur e fshehur atyre kriminale nuk është se krijon një lloj kosto, ka menduar që ta përballoj garën elektorale. Dhe në fakt, qoftë në nivel garë, nivel kryetarë bashkie, ku ju e dini sistemi zgjedhor është majoritar, por edhe në rastin e zgjedhjeve përgjithshme ku një numër deputetësh kanë një të shkuar kriminale, siç e nxjerrin dediku dhe formularët e plotësuar së fundi në KQZ, na bëhet mendojmë që edhe nga opinioni publik nuk është se ka ndonjë kriter shumë fort moral apo dhe shifërrej shumë kredibiliteti i personit për ta votuar. Unë pa dashur të jem, mungoj njëzit me ta shpërndaj përgjithsinë, por edhe publiku nuk është se e shoh shumë të shqetësuar kur gjykon në lidhje me një kandidaturë. Madje po i referohen prapë sondazhit kur pyeten elektorati i Tiranës, po e marr atë i cili është patjetër, meqë është elektorati i kryeqytetit, nga cilët kriteri niseni për të votuar për një kandidat, qoftë këshill bashkia apo kryetar bashkie, zakonisht nisën nga lidhjet që ka të ngushtë me partinë, subjektin politik që e ka kandiduar dhe me afërsinë që ka me kryetarin e partisë. Pra, jemi në një situatë ku cilësitë e kandidatit janë shumë minimaliste raport me profilin politik, logon politike që mban mbrapa kandidati. Në këtë kuptim, jemi futur në një krizë, themun, të orientimit të votës që ka elektorati jonë në pjesën dërmuese të tij. Po sepse nuk ta kryetar partish, apo këtu kryesi partish, nuk i kanë dhënë alternativë tjetër qytetarëve. Jam dakord me ju që duket një pyetje që më shtrohet mua, profesor, është fakti se ka njerëz, kaq pak njerëz me integritet dhe me moral pastër, po e quajmë kështu, moral në kuptimin e gjithë këtyre pasojave kriminale që mbartin me vete ata ku kanë ndonjë gjë, që nuk duan të angazhohen apo nuk është lodhur askush për t'i kërkuar, për t'i dhënë mundësinë këtyre njerëzve të pastër. Unë jam dakord me ju që elektorati shqiptar i afrohet si alternativë një kandidaturë shumë e keqe dhe kandidaturë pak më e keqe. Raport me çfarë kemi sot në parlament, çfarë kemi në këshill bashkiak, çfarë kemi kryetar bashkie dhe çfarë po na nxjerrin formularë që kanë plotësuar në kuadër të ligjit të dekriminalizimit. Nuk kemi arritur të shohim akoma të gjithë, është shumë çuditëre. Partitë politike bëjnë matje në elektorat dhe kanë të dhëna shumë të detajuar për çdo shije që ka elektoratin në masën dërmuese. Dhe për hir të vërtetës, kandidatura që propozohen për garuar në qytet i shkon për 7 shijes që ka një elektorat për zgjedhje një kandidat apo një kandidat tjetër. Është shumë dramatike. Sepse sigurisht
është rënë në kuptimin e vërtetësisë që ka kjo deklaratë që unë po them. Pasi, nëse do të ishte ndryshe, Patrik, një subjekt politik nuk mund të rrezikojë me një kandidaturë i cili nuk ka kredibilitet moral, nuk ka ekspertizën e nevojshme, nuk ka reputacionin e nevojshëm, sepse dëmtohet edhe vetë kandidati, edhe subjekti politik që e propozon. Në krahun tjetër, nëse partia konkurruese, opozita në të rast, do të vërente nga të dhëna që kanë të rrënë, që elektorati ka një prirje për të gjykuar cilësit, moralitetin, ekspertizën, programin, idetë, nuk mund të bëj vetë brasje vetës, të bëjt një nga bimë që bënë partia kundërshtare për të afruar një kandidatur tjilë. Edhe partia opozitare më shumë përpiqet të gjejë stofin e ngjashëm kandidatit që ka propozuar partia, se sa të ofrojë një alternativë tjetër, sepse gjykon që riskon në opinionin publik. Gjykon fiton më e keqja. Sepse në Patrik, leti themi disa të vërteta që si janë të dhimshëm. Banga botërore na thot një pjesë shumë e madhe e popullatës shqiptare jeton në nivelin e minimumit jetik apo afër minimumit jetik që është gati 30% e popullsisë shqiptare. Një dhënë tjetër prapë Bankës Botërore na thotë që rreth 45% e popullsisë shqiptare jeton me 5000 lekë të vjetra shpenzim familjar në ditë. Të dhënat të tjera na tregojnë që ne kemi një popullsi 47% popullsi rurale. Ne kemi gjithashtu të dhona që shkalla e kriminalitetit në Shqipëri nuk është lokaliste, por është shtrirë në një shkallë kombëtare. Shkalla e trafikimit të lëndëve narkotike nuk është lokaliste siç mund ishte ngritur më përpara miti i Lazarat. Tashmë ka një shtrirë gati në Lazarat kombëtar. Dhe gjithë këto elemente që unë përmend e bën elektoratin që të jetë shumë i mpirë mbi pretendimin që ngrem unë dhe ti dhe një pjesë e qytetarëve shqiptar fatmirësisht, të cilët gjykojnë mbi element moral, element ideor, element profesional, element kualitativ, ku shumica e popullsisë është empirë nga kjo e dhënë. Sepse unë nuk mund ta shpjegoj ndryshe këtë situatë ku jemi sot. Nuk kam si ta shpjegoj. A e ka shtruar këtë rrugë për 26 vjet politika shqiptare? Po sigurisht. E shohim parlament apo edhe në fortorët politike, nuk ka debate lidhur me ato që paraqitet ju, raportet e Bankës Botërore, raportet për trafikun e drogës, për nivelin e jetesës edhe për ekonominë që është duke dhënë shpirt, por pasojnë skandale pas skandaleve pikërisht për të hequr vëmendjen nga realiteti. Shumë saktë, janë tre elementë që ne mund të ndihmojnë për të kuptuar çfarë po ndodh me reagimin që ka publiku mbi këtë sjellje të partive politike në 25 vjet. A sa shkalla e besimit që ka opinioni publik për institucionet ndërkombëtare kalon mbi 80%. Ku besojnë që institucionet ndërkombëtare tek ne, fal presionit që të mund ushtrojnë mbi partitë politike, mund të vijnë në vit disa gjëra, siç është reforma e drejtësisë. E dhëna e dytë, nisur nga shkalla e mosbesimit që kanë partitë që ka opinioni publik për partitë politike, futet tek kategoritë gati të fundit që publiku beson tek kategoria politikanë që mund të ndryshojë për mirë jetën e tyre. Dhe elementi tretë, shikon shkallën e tendencës për azil politik apo për aplikim për viza, ku do të gjesh jo vetëm shtresën e ulët që aplikon apo synon për të larguar, por është dhe shtresa e mesme, e cila shikon një lloj zhgënjimi dhe një lloj mosbesimi se çfarë mund ndryshojnë, se si mund ndryshojnë gjërat për mirë të vonë. Këto 3-4 elemente sigurisht na bëjnë tregojnë që sistemi aktual që ne kemi politik ka krijuar në njërin krah zhgënjim, në krahun tjetër cinizëm për pjesën që e kupton situatën, flet pas së dëgjon askush, dhe për një kategori të fundit, një dorëzim ku mendojnë që ky vend nuk bëhet. Ka arë një moment ku mund të përmend brenda një muaji 5 ngjarje. A një person i cili përflitet që ka një të shkuar të errët kriminale, i bën sondazh një kryetari, një kandidati për rektor që të lejë garën. Një drejtori transportit që është zoti Halilin të rast, flitet për drejtues një bande që bën trafik me sasia shumë të konsiderueshëm lëndë narkotike. Një kryetar bashkie në Peshkopi abuzon me detyrën duke bër favorizime në shkëmbim të jetës dhe në shkëmbim të
të aspektit seksual. Kemi ngjarjen e fundit ku një kryetar bashkie, siç është kryetari bashkisë Zoti Roshi, Kavajës, akuzon një deputet brenda kampanjës politik dhe e kërcënon atë. Janë 5-6 elemente të cilët tregojnë që filtrat qoftë në seleksionimin e personave, qoftë filtri i meritokracisë, qoftë filtri i pasotisë figurës, qoftë filtri i organeve të hetimit, nuk funksionojnë më. Pse është më i su funksionojnë më i su den kët pikë? Sepse ka ardhur një moment që po e bënim me shaka para se të fillojmë bisedën, e keqja ka dalë sipërfaqe. Ka ardhur një moment që është kapur si rrjet të gjithë hallkat e shtetit, ku të gjithë akuzojnë të gjithë kanë dosje për të gjithë dhe të gjithë janë interesuar të marrin status quo. Çdo ndryshim i kësaj status quo, siç është edhe ligji apo reforma për drejtësi, ndryshon, prish shumë bariera dhe të humbrit janë këta, nuk është publiku. Dhe për sa kohë publiku nuk ka mekanizmat, nuk ka forcë, nuk ka organizma që ta orientojë, ta organizojë për të ushtuar presion ndaj këtyre, mund duket shumë e zbet presionin që mund të bëjë faktorin ndërkombëtar në rastin tonë ambasadë amerikane apo përfaqësuesi i Bashkimit Evropian duket na penalizuar me 3 vite mos hapje negociate sepse për këtë mbajtje status quo, situata që kanë tani për momentin është shumë herë më e rëndësishme se sa ta prishim të status quo dhe situata të bëhet shumë e paqartë, qoftë politikisht, qoftë juridikisht, qoftë ekonomikisht, qoftë edhe nga pikpamje sociale. Kështu që është një moment në vërtet shumë kritik ku me drejt unë dhe ti ku diskutonin çfarë jashtë kamera, e keqja ka dalë jashtë dhe nuk ka kush e mban. Ai situatë e rëndë është dhe jo se duam të ekzagjerojmë ne, por merr gjithë hallkat e shtetit, fut brenda edhe përgjimin që po flitet tashmë, ku gjasat janë të jetë bërë në mënyrë të paligjshme, ku qëllimi i fundit sipas nesh e njohin një po do politikë është për çfarë përgjohen ta? Për të pasuruar dosjet që mund t'i bëjnë sandazh njëri tjetrit, apo të ta denigrojnë njëri tjetrit, ose të vinë në fushatën e zgjedhjeve të 2017-s, jo me bilancë, jo me projekte, jo me ide, por kush baltos më shumë njëri tjetrin për të bindur opinionin publik se kush meriton më shumë të votohet dhe kush meriton më pak të votohet në 2017. Ja këtë situatën. Ka një ilaç që e shon të profesor? Mua më duket të keqë që ka dalë. Mua më duket e vështirë. A, në këtë situatë ku media është, u ke themu në thot Freedom House, në këtë situatë ku është shqyria civile, e cilë është anemike, pa forcë, pa rol, pa reputacion, se themu, e thonë në raport të Bashkimit Evropian, jo, edhe ne du ta themë. Në këtë situatë që është opinioni publik, i cilë është më shumë dorëzuar, më shumë mos besues, më shumë e konsumon fjallën. Nështë këtu du ta sunem të gjemë kur e duhur, më shumë e konsumon... Qytetarë, pikërisht, këtë do thoje. Më shumë e konsumon duke e shprehur se sa duke vepruar. Unë po marë sindikator biseta që bën ju studio të hapur me qytetarët, disa televizionet të tjera, pa fund ankesa, pa fund padresi, por askush nuk beson që duke organizuar dhe duke vepruar, vetëm këshu mund të ndryshoj situata. Në përmjet fjallës, nuk ndryshon më. Aspekti moral ke aktorët politik as nuk luan më rol. I vetmi mekanizmi që mund t'i ve me shpatullë për muri është veprimi, aksioni qytetar duke protestuar për këtë situatë e cila është alarmante. Nuk po vej faj vetëm qeverinë, dhe opozita ka fajnë përgjësinë e saj. Tu është njëtua shumë kë qytetar sa në protest, në qoftë në tubim, edhe në qoftë edhe për të kërkuar llogari kërkon vetëm në emërt politikës. E po, do vi një moment, Patrik, dhe unë e besoj këtë gjithë, se kjo është eksperienca dhe vëndeve tjera, nuk kemi kaluar vetëm ne në këto faza. Po ne po na zgjat pak si shumë. Ne po na zgjat pak si shumë, sepse ne jemi pak më të vonuar se tjerët, jemi më pak zhvilluar se tjerët, jemi më pak traditë demokratike se tjerët, jemi më pak të varë ekonomikisht se të tjerët, dhe në këto kuptim, na jep të gjithë këto shenja kur është një situatë për mua shumë kritike mbi fatet demokracisë që ka vendi. Unë nuk di në një situatë më kaq problematik se kemi ne tani në raport me të gjithë instancat në të cilën ndodhet shteti shqiptar.
aq më shumë që edhe pretendimet nga ne janë shumë të mëdha, informacionet se funksionojnë kjo sistem politik janë shumë të mëdha dhe ndoshta problemet mund të kenë qenë kështu, por ne tani jemi shumë më sensibël, jemi shumë më të ndjeshëm, jemi shumë më paduruar raport me trenin që e kanë bllokuar aktorët politikë dhe nuk e lejnë të lëviz për çamet. La të kuptohet pak më parë që i kemi të sigurta 3 vjet jo hapi negociatash për shkak të mos realizimit reformës së drejtësisë që synon të mbaj statu quo-n, që palet politike kanë unë të kam në dorë ty, ti më ke në dorë mua. Të dy bashkë kemi në dorë njëri tjetrin, më mirë të mbajmë këtë situatë, se sa ndryshojmë dhe t'i hapim problem njëri tjetrit. Po, kaq banal është. Jeni i bindur për këtë që politika do ta çojë deri në fund këtë lojë? Unë kam të vështirë të them që jo, nga perceptimi që kam të vështirë të them që ne do mbetim pa miratuar një reformë drejtësi. Sigurisht një reformë drejtësi do të ketë. Çështja shtrohet vetë para zgjedhjeve apo mas zgjedhjeve të 2017-s. Një gjë mund ta kuptojmë lehtë që ka shenjë të qarta për ta shtyrë sa më shumë reformën drejtësi. Edhe temat e ditës që futen, bën debat medias, bën debat në parlament, nuk bën gjë tjetër vetëm me qëllim ose jo sfumojnë një nga temat e agjendës kryesore që është ajo reforma e drejtësisë. A do të vijë momenti që të mos miratohet fare? Nuk e mendoj kështu, sepse do ishte një zgjënim për aktorët ndërkombëtar që kanë investuar shumë aty, edhe për aktorët politikë të cilët duam ne nuk punojnë në mënyrë të izoluar brenda territorit Shqipërisë, janë detyruar të ekspozohen, siç mund të themi në kushtet e një lloj globalizimi, sovraniteti është i cunguar dhe detyruar të bashkëpunosh me aktorët ndërkombëtar për arsye të ndryshme. Sovraniteti mori fund që nga momenti kur i pam ambasadore edhe përse përket moralit politik, nuk ka më fajt aktorëve politikë që kemi ne, për shkak të moralit politik shqiptar. Ndryshe raportojnë tek ndërkombëtarë, ndryshe raportojnë tek grupet parlamentare, ndryshe sillen në parlament, ndryshe premtojnë pastaj tek kamrat kur janë mediat përballë. Në këtë kuptim, gjykoj që një lloj përgjegjësie ka qeveria, sepse qeveria është iniciatore, qeveria negocion, qeveria krijon hapësirat, aq më shumë se edhe Komisioni i Venecias, pa çka se ka dhënë formulat e emrimeve të drejtuesve kryesor të institucioneve të reja që do të krijon nga arkitektura që afron reforma drejtësi, por nuk kanë të mos specifikoj aty që nuk mund të lihet opozita jashtë këtij procesi. Ka vënë për kompromise. Kompromisi ku është? Kompromisi është lidhur me formulat se si do të kompozohen, se si do të emëron këto antarë të këtyre institucioneve, ndoshta mbi formulën që propozohet, siç ka dalë nga Partia Demokratike, që nuk është e nevojshme që një apo dy institucione të mund të krijojnë rishtas kundërkohë. Ne kemi institucione ekzistuese dhe mund të bëhet një reformatim i tyre. Gjykoj që po të ketë vullnet politik, nisur nga majoranca, sepse ajo e krijon hapësirën, jo opozita. Gjykoj që reforma mbyllet. Atëherë fakti që s'duan të bëhet, fakti që ka një mungesë vullneti, fakti që më shumë ka më shumë të mungesë vullneti. Gjykoj që nëse do të bëjmë një hierarki përgjegjësi, vazhdon nga qeveria. Po, nëse do ta vazhdojmë edhe sot topin e pasuan në fushën e opozitës, duke e parë edhe listën me disa propozime që ka opozita si një kusht për ta kthyer edhe një herë në zero. Kushdo që e lexon reformën që ka propozuar Komisioni i Venecias në bashkëpunim me së fundi me ekspertët të lartë të institucioneve ndërkombëtare, vëren lehtësisht që formula që propozohet nga Komisioni i Venecias për të zgjedhur anëtarë në institucionet e reja që krijon reforma drejtësi favorizon majorancën dhe jo opozitën. Ndërkohë, Komisioni i Venecias nuk e përjashton dhe nuk e mohon si mundësi që procesit të kalojë në një lloj negocimi politik për ta bërë pjesë opozitën. Dhe si do ta bësh pjesë opozitën? Duke qenë formalisht në parlament apo duke biseduar me të qoftë për formulën që mund të jetë një formulë vetëm për mandatet e para këtyre krerëve të lartë të këtyre institucioneve? Apo në qovë duke i marrë dhe mendime se si mund tjenë institucionet e reja që propozonë reformën drejtësi, duke hequr, apo duke shtuar institucionet tjera. Përsa ko, kjo frymë nuk bëhet e qartë për publikun dhe nuk faktohet nga anë e Partisë Socialiste apo majorancës të rast, mua bëhet të dyshoj që ka një munges vullneti nga anë e qeverisë të cila
kërkon ta zvarrisë se çfarë do të bëjë. Do ta miratoj vetëm se miraton dot sepse gjithë mesazhi i faktorit ndërkombëtar është opozita të jetë pjesë. Për sa kohë opozita nuk është pjesë, për sa kohë majoranca nuk krijon hapësirë, për sa kohë Komisioni i Venecës e letë kuptojë që duhet të jetë e përfshirë opozita, kush e ka mekanizmin? Dakor. Përfaqësuesi i ambasadës amerikane e ka përfaqësuesia se këtu do e dilja. Bashkimit Evropian. Apo e sfidojmë faktorin ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës pikë parë. A me këtë, apo e sfidojmë, më qartë se ka qenë ambasadori Lu apo edhe ambasadoria Vlautin, do të keni turp nëse nuk e miratoni, do rrezikoni marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës, do mbeteni në histori si njerëz që nuk bëhet dot reformë drejtësi. Ne vazhdojmë kokëforcisht. Ne po përfus gjithë këtu, nuk dua të bëj diferencime. A është një sfidë kjo që i bëhet ndërkombëtarëve? Ne kemi eksperienca mbi raportet aktor politik shqiptar lokal dhe ndërkombëtar shumë të pasur këto 25 vite. Shumica e raporteve me faktorin ndërkombëtar na ka rezultuar që fal influencës tyre disa gjëra janë bërë këtë vend. Ngaherë mirë, ngaherë keq. Nuk them në gjitha rastet mirë. Normal. Mjafton të përmend 2008-ën që u morën një lëmë bështetin e faktorin ndërkombëtar për të kuptuar që ka dhe raste ku faktorin ndërkombëtar i intereson më shumë një lloj klime bashkëpunimi ndërmjet forcave politike se sa çfarë prodhon kjo klim. Por ka dhe raste të tjera kur aktorët politikë kanë parë që u intereson më shumë të kenë një agjentyre se sa presion që mund të shtrojë faktorin ndërkombëtar nëpërmjet kushtzimeve apo afateve që vendos për procedurat e anëtarësimit të BE-s, kanë zgjedhur më shumë ndjekjen e agjendën e tyre se sa çfarë thot faktorin ndërkombëtar. T'jap një rast patjetër. 2009-2011 kujtojmë lëvizjen e Partisë Socialiste hap kutit ose largo, e cila sot që kuptojmë del qartë është një artifis politike, por për kohën kur ne e kujtojmë atë periudhë ishte faktori ndërkombëtar i cili her pas here ushtron presion për të kthyer në parlament, për të miratuar tre ligje të famshme dhe ne mund të hapim stat të ri mbi procesin integruese. Dy vite që ndodhi asgjë. A është rasti? Po pse jo? Qoftë aktorët politik gjykojnë që status quo-ja, situata ku janë, në prak zgjedhjes që janë, sa emra nuk kanë qeftu dalin. Shumë ekuilibra s'duan të prishin. Shumë njerëz zilet kanë financuar për ta vinë nga bota e errët e krimit. Marrëveshja apo pakti fshehur me ta është që para që do më jepni për fushat, unë do të mbrojë nga pikpamje juridike që të mos të futet në një ferr në përkëmb. Nëse miratohet kjo reformë, këta njerëz çfarë bëjnë? I ke në drejtësi, i ke në gjykat dhe i kap ligji. Dhe gjithë kjo krijon një turbullim për gjithë aktorët. Dhe çfarë do të bëjnë? O do ta lejnë në muajt e fundit të periudhës para se të fillojnë zgjedhjet, që të mos kenë kohë dhe emra që të mos dalin mos dëgjohen sepse ka hyrë fushata elektorale, ose do ngelet për zgjedhjet e ardhshme të 2017-s. Por ne shpresojmë sa më shpejt të mundur. Agenda e aktorëve politik, vullneti se si aktorët politik shprehin nëpërmjet manovrave, pengesave të vazhdueshme që nxjerrin, na bën të mendojmë që do shkojmë drejt këtij skenari. Në këtë rast, faktori ndërkombëtar sado presion të ushtrojë, sado deadline-et vendosin, o reforma o tre vite të bllokuar BBE-ja, gjykon që aktorët politik janë shurdhën nga ky vesh dhe janë të orientuar drejt bilancës zgjedhjeve 2017-s. Sepse nëse e konfirmoj patjetër, kam përshtypjen se është për shkak të asaj që tha në fillim, sepse ja kanë kuptuar se si voton ku pop. Patjetër, sepse në fund ata janë të qetë, ne sepse në 2017-n do vazhdojmë me një grup njerëzish, opinioni publik operon jo në bazë të një kujtese që ka gumulluar gjatë 4 viteve mandat qeverisjes ose veprimi të opozitës, por vepron mbi bazën shumica të interesave të momentit, ofertave të momentit, manipulimit të momentit ose zhgënjimit të momentit. Dhe ne kemi hyrë një lloj në media, në komunikim të jetë shumë njëve si anestezi. Problemet që kemi në përditë janë aq të shpeshta sa veshi jonë është birë, nuk as reagon, as nuk reflekton, as nuk indignohet, sepse janë aq të shpeshta, aq të përditshme probleme, skandalet të natyrës korruptive, kriminale, abuzive, seksuale, morale, sa arsyeja jonë nuk funksionon.
jemi kthyer një lloj anestezie se s'na bën gjë asnjë përshtypje, madje kundër ta mundna bëj përshtypje. Çe s'ka ndodhur sot ngjarje, çe s'u zhvrar sot dikush, çe s'u shkapur një eksponent i lartë politik me një afer korruptive, çe s'do një video përgjimi për një jetën time të dikujt. Kjo është jeta normale, jeta e përditshme jona. Anestezia jon ka arritur në atë nivel sa s'na bën më përshtypje asgjë. Dhe aktorët politik e din këtë pjesë. Kur vjen momenti, shumica që votojnë, që s'kemi unë dhe ti, por fat keq, është shumica njerëzve që ku të sigurojnë një punë, ku të kenë një punë sigurt, ku të marrë një vend pune, ku të marrë një thes miell, ku të marrë një ndihmë ekonomike, ku të bëjnë nder dikujt që dikur një kohë tjetër ka bërë nder, ku të dëgjojnë për një video që është publikuar ndaj dikujt për ta goditur moralisht atë dhe për t'i dhënë votën dikujt tjetër, në këtë lloj lëvizje sjellje elektorale lëvizim Patrik. Dhe prandaj jemi këtu ku jemi. Dramatike, por e vërtetë. Por fat keq. Sigurisht falenderoj që i thua kaq qartë të vërtetat. Falenderoj shumë. Lutem. Intervistë e mirë. Nuk do ta shoh e keqe për të kuptuar se çfarë kemi vuajtur, po e mirë për të gjërat e vërteta do t'i themi siç janë. S'na vjen mirë është tjetër gjë. Faleminderit gjithsesi. Ishte mesi ime. Miq, faleminderit edhe që na ndoqët. Këto janë të vërteta, të cilat sigurisht ne nuk duhet t'i harrojmë në atë anestezinë që na kap momentin e votimit. Në pashë.